ti vendi ai. Sa më pa, dajë për çafon. Ti vendi ai. Po çfarë do të përçafosh jashtë më një fare, si duhet të përçafosh? Si mund të përçafosh një tjetër që se një? Shumë, më çoj një email. Pas incidentit me punonjësin e bashkisë së Tiranës, gazetarja e Ora News Sonila Musaj ka bërë një kallëzim penal ndaj Aurel Boriçit, e cili e përqafoi ndërsa gazetarja po tentonte të merrte një prononcim kryebashkiaku të Tiranës Erjon Veliaj. Erdhi dhe më përqafoi për të penguar kështu ushtrimin e detyrës sime. Në fakt kjo sjellje, sjellja e tij është e papranueshme, është seksiste sigurisht. Unë jam nëna e dikujt, jam bashkëshortja e dikujt, por jam edhe bija e dikujt. Nuk e di se si do të ishte ndjerë zoti Boriçi, po t'i kishte ndodhur kjo skenë bashkëshortes së tij. Sipas gazetarës, qëllimi ishte për të penguar punën e saj që të mos intervistonte kryetaren e bashkisë për problematikat që kanë qytetarët e Tiranës. Jam krejtësisht e pa fjalë në gjithë këtë reagim, të pengohet puna e një gazetari. Ky është turp kur kjo gjë i bëhet një gazetari, imagjino se çfarë mund t'i bëhet një qytetari të thjeshtë. E gjitha kjo është bërë për të penguar punën time, për të mos lejuar që unë të intervistoja kryetarin e bashkisë Tiranës, për ta intervistuar për pyetje, për problematika që kanë të gjithë qytetarët e Tiranës. Musaj akuzon Boriçin për ngacmim seksual, përndjekje dhe goditje për shkak të detyrës.